Beatrixa vjen me urimin e soj me të bukur për vëllaun e soj. Beatrix dhe Alban Ramusaj, motër e vëlla, kanë një lidhshmëri të fortë me njëri tjetrin. Madje, Albani e mbështet Trixën për çdo vendim që ajo merr. Kjo është parë qartë sa Trixa ishte pjesë e Big Brother VIP. Me rastin e ditëlindjes së Albanit, nuk kanë munguar urimet nga rrethi i tij, por më i veçanti ishte urimi nga motra. Me fjalë të mira e të zgjedhura, Trixa e ka uruar Albanin duke i thënë ti je mbreti dhe heroi im. Mos harroni të bëni subscribe kanalin Lule për më të reja të rreth showbizit.